Në një vendim të rëndësishëm, gjykata e kushtetuese ka refuzuar kërkesën e qeverisë shqiptare për vazhdimin e taksimit të profesioneve të lira me 15%. Kjo lë 6.521 subjekte që para paguan këstin e parë pa mundësi kompensimi, megjithëse kanë bërë pagesat e tyre, që arrin në rreth 5 milion euro. Vendimi i gjykatës tekson se norma tatimore cënon lirinë ekonomike dhe parimin e proporcionalitetit, duke qenë se profesionet e lira u përballën me këtë normë të re tatimore pa periudhën e nevojshme të adaptimit. Deputetët e Partisë Demokratike, të cilët e kanë mbështetur kauzën kundër taksimit, kanë bërë thirrje për fshirjen e detyrimeve tatimore të akumuluara. Pavarësisht kësaj, majoranca ka të drejtën e saj të mos bëjë kompensime, sipas vendimit të gjykatës. Gjykata vendosi shfuqizimin e disa dispozitave të ligjit dhe nën ligjit përkatës, duke theksuar se masa 15% ishte zbatuar pa dhënë kohën e nevojshme të zbatimit gradual për subjektet përkatëse. Gjithashtu, gjykata theksoi rëndësinë e ofrimit të kohës së përshtatshme për datën paguesit për të përshtatur me ndryshimet ligjore.